Në rubrikën opinion, do t'jem tani një lidhje të drejt për drejt me akademikun Artan Fuga, profesor, përshëndetje, faleminderit për kohën. Përshëndetje, është kënaqësi, Edvin, faleminderit ju. Do ta nisim më njëherë me 6 marsin, një muaj e gjysmë nga sot, ne do të kemi zgjedhje lokale në 6 bashki. Së pari, do doja t'ju pyesja çfarë do të thotë kjo dhe sa rëndësi ka kjo për banorët e këtyre 6 bashkive. Nisim nga situata natyrisht politike, ku ndodhemi që do ta shtjellojmë më pas. Për mua ka rëndësi në 3 aspekte. Për atë që ju thoni se ç'rëndësi ka për banorët, për banorët ka rëndësi sepse dihet që nga bojkoti i zgjedhjeve nga ana e Partisë Demokratike dhe e zotit Lulzim Basha 2 vjet përpara dhe kaosi juridik konstitucional që ndodhin atë kohë edhe me dekretimin e datës e një datë të dytë nga zoti Gjermeta si president i Republikës. Përfundimi ishte ky që në zgjedhje u shkua pothuajse në gjitha bashkitë vetëm me kandidat të shumicës, pra të Partisë Socialiste dhe kishin një pjesëmarrje në votime pothuajse minimale, sepse qytetari kuptoi që ishte e kotë të angazhohej në një proces elektoral. Pra, është rasti që ky pushtet lokal i munguar në këto bashki të mëdha të rifiloj të aktivizohet, të jetë i ekuilibruar, të jetë përfaqësues, të jetë legjitim, pra të ketë një legitimitet në planin lokal. Po prapë, kjo ka të bëjë edhe me një fakt tjetër lokalisht, sepse në këto bashki, jo vetëm që ishte kjo gjendje, por prej kohësh nuk ka kryetar bashkish legitim, janë ose me mandat të mbaruar ose të emëruar, gjë që s'është fare normale, pra nga kjo ka rëndësi të veçantë. E dyta, për mua ka rëndësi sepse këto zgjedhje të gjashtëmarsit do t'jenë një ballafaqim për shumë pikpyetje që ka politika dhe partitë politike në Shqipëri. Do jetë një test, sigurisht do jetë një test midis dy rivalve në Partinë Demokratike, pra po i quaj kështu atë pjesë Partisë Demokratike mbledhur rreth fenomenit foltore dhe asaj Partia Demokratike mbledhur rreth ati quhet këshill i përgjithshëm që kontrollohet nga zoti Basha. Këtu do të ketë një ballafaqim të veçantë dhe ajo që unë do të thosha e treta është se siç duket të gjitha partitë politike janë të interesuara dhe në Shqipëri ligji zbatohet atëherë kur partitë politike janë të interesuara që ajo të zbatohet. Pra, kam përshtypjen që është interesuar Partia Socialiste për këto zgjedhje, është interesuar LSI-a, sigurisht, është interesuar Partia Demokratike e identifikuar sot si lëvizje tek foltorja, por edhe Partia Demokratike e identifikuar me atë forum zyrtar që quhet Këshilli Kombëtar. E qartë, a mendoni unë që kjo nuk do tjetë edhe shumë një ndeshje programesh për qeverisjen e këtyre 6 bashkive, duke pasur parasysh edhe që këshillat bashkiak do tjenë ato të 2019-ës, do të ndrojnë vetëm kryetarët nëse ndrojnë, apo do tjetë më shumë një betej brënda për brënda opozitës për të matur forcat, dhe si do të zhvillohet kjo, nëse PD-ja do të ketë kandidatet e saj, cila mund të jetë mënyra e palës tjetër për të garuar? Gjithsesi, unë mendoj që nuk do të jetë një betejë programesh. Nuk do të jetë një betejë programesh, e para sepse s'ka kohë, dhe ende nuk kemi kandidat të cilët kemë mundësi të kemë shtjeluar këto programe.
Ajo që sigurisht është akoma për të ardhur keq, është që këto zgjedhje lokale do të bëhen përsëri mbi bazën e një kodi elektoral i cili në kuptimin tim është i vjetruar, është jashtë atyre standardeve që kërkon një demokraci lokale moderne e shekullit 21, që do t'i afroj standardeve perëndimore, amerikane, kanadeze, europiano perëndimore, bashkimit europian, kjo është për t'arru keq, pra unë nuk vajtoj faktin që s'do ketë programe, kjo dje, por vajtoj faktin që përsëri kemi të njëjtin kod elektoral dhe klasa politike shqiptare vonohet për ta rinovuar të kod elektoral që ta çojë legitimitetin e të zgjedhurve sa më afër qytetarit. Ky është problemi. Pra, do të kemi një zgjedhje akoma përsëri me atë hartë dhe me atë logjikë të ndarjes territoriale edhe të organizimit të pushtetit vendor që është krejtësisht e centralizuar, krejtësisht jashtë kohe, si që kanë planuar të gjitha partit kryesore në parlament, që kanë thënë se kjo ndarje territoriale, kjo kartë e pushtetit vendor duhet transformuar, ndërkohë që thuhet duhet transformuar, duhet kthyer në normalitet, kjo gjë vonohet për shkak të tensioneve të tjera politike dhe ne shkojmë në zgjedhje me këto norma, me këtë kuadër ligjor krejtësisht të çekuilibruar dhe krejtësisht të prapambetur. Kjo është problemi. Kurse për sa i përket faktit që me çfarë kandidatësh do të paraqitet ajo pjesë e Partisë Demokratike që është rreth atij që quhet komisiona, komiteti rithemelimi i PD-s, pra që ka simbol zoti Berisha, ata kanë dy mundësi, kanë dy mundësi. Mundësia e parë është si thon të paraqiten si biletësha centre me kandidat pavarur, unë do mendoja që ata mund ta bëjnë këtë gjë, por do të kishte shumë efekte negative, sepse do të tregonte akoma që më rëndësi ka kandidati se sa lëvizja. Pra do të zbehte pikërisht identitetin e lëvizjes. Mundësia e dytë është sikurse e kanë shprehur individ me një lloj peshe brenda kësaj lëvizje që të formojë një koalicion, po prapë në koalicion nuk mundet që disa parti të vogla të ishin me identitetin dhe logon e tyre, kurse kjo lëvizje gjithsesi të kishte kandidat të veçantë ose të ishte e pastrukturuar. Edhe kjo do të sillte pasoja. Nuk e di, shikoj që e treta pra paraqitja si parti më vete brënda kësa i lëvizje duke se është e përjashtuar për arsye sepse ata në logikën e tyre mendojnë se ku vëndi 11 vjetorit i ka dhënë në dorë shumicën e partisë, pra ka shkarkuar këshillin edhe ka shkarkuar zotin Basha, mirë po problemi është që ligjërisht dhe organizmat që administrojnë zgjedhjet, ata nuk mund të veprojnë në atë mënyrë që të shkojnë në arkivat e Partisë Demokratike të kontrollojnë votat, të kontrollojnë pjesëmarrësit. Kjo gjë duhet të kalojë nëpërmjet gjykatës dhe unë nuk e di se sa gjykata do të ketë mundësi të japë një vendim, sepse mbas asaj gjykate ka mundësira për apelime, kam përshtypjen që procesi do jetë shumë i gjatë. Pra, unë shikoj një pikpyetje, por që do jetë një ballafaqim midis këtyre dy grupimeve, kjo është e pa diskutueshme. Dhe kjo do të jetë qendra e vëmendjes në fakt më shumë se cili prej dy grupimeve do dali fitues ndaj tjetrit, qoftë edhe nëse do konkurrojnë për vendin e dytë dhe tretë. Unë mendoj që meqense nuk do të ketë zgjedhje siç thatë ju për këshillat bashkiake,
Unë mendoj, por qofsha i gabuar, që kjo favorizon Partinë Socialiste. Mendoj, dhe jo më kotë Partia Socialiste në ciltohet që mbas 2 vjetësh që i kalën pa zëndësuar këta krerë të pushtetit lokal, tani normalisht thotë që po. A, pse, sepse unë mendoj që gjykon se këto dy forca, si të thuash, që janë brënda, pretendojnë të kenë Partinë Demokratike nga njëra anë, ajo lëvizje që ka si simbol edhe si drejtues të Zotin Sali Berisha dhe pjesa tjetër që identifikohet me Zotin Lulzim Basha, sigurisht këtë do ndajnë elektorat. Ato janë nën ethet e pasionit dhe se cila për tyre thotë që ne do fitojnë, ta shikojmë këtë gjë, mund tjetë një analizë tjetër, po si do që tjetë ata do ndajnë elektorat, do ndajnë vota, dhe duke qënë që për kryetarin e bashkisë votimi do jetë majoritar, unë mendoj që kjo favorizon Partinë Socialiste. Por, kjo varet shumë nga konteksti i çdo bashkie. Ndryshe shtohet çështja në Shkodër, ndryshe në Lushnje, ndryshe në Durrës, ndryshe në Dibër, ndryshe në Vorë, por gjithsesi si tendencë e përgjithshme, logjikisht unë them që ku këto dy grupime do ta ndajnë midis tyre elektoratin, duke futur këtu dhe LSI-n, atëherë kjo normalisht ka një avantazh Partia Socialiste. Sesa do të di ta përdori, unë nuk jam gjendje ta them, sepse normalisht duke pasur pushtetin prej 10 vjetësh në pushtetin qendror, sigurisht kjo parti ka një lloj brejtje në besim, si shindot çdo parti në pushtet. Tani gjen momentin pikërisht për të kaluar nëpërmjet një mekanizmi që është kjo përçarja e opozitës. Ndërkohë unë mendoj që zoti Berisha atë dhe përfaqësuesit e identifikuar me komitetin e rithemelimit dhe me fortorën do shënjojnë me gisht zotin Basha duke thënë ja humsi, ja personi i cili ka pushtetin lokal ne të mos jemi prezentuar. Tërkohë, zoti Basha do të shënoj me gisht zotin Berisha, zotin Rama dhe zotin Meta, duke thënë, ja kush janë tre, si të thuash, përgjegjësit për situatën, duke përfituar dhe nga fakti që a i konsideron se ka pasur mbështetjen edhe të Shtetet Bashkuara dhe të ambasadës amerikane në Shqipëri për rastin e përjashtimit të zotit Berisha edhe për lëvizjet e tjera. Dhe në këtë mënyrë ne do të kemi një elektorat i cili do të qarkulloj brenda këtyre logjikave, brenda këtyre arsyeve. Dhe këtu është e paparashikuar, sepse janë disa formulime politike që janë të këtyre 2-3 muajve të fundit. Zoti Rama dhe përfaqësuesi Zoti Rama do thonë, ja kush është opozita dhe ju s'keni pse të besoni asnjërin prej tyre. LSI-a ka tendencë të identifikohet me njërin nga këto grupime dhe unë e shikoj qytetarët që do rrotullohen këtu. Mund të shpresohet që një rol të madh të luaj individi, ai që do të kandidojë si kryetar bashkie, po unë personalisht nuk besoj që në qendrat e mëdha urbane personaliteti i individit luan rol, sepse me qëllet e mëdhar urbane, individi politik nuk njifet personalisht. Kurse në ndonjë zonë të në një bashkit më të vogël edhe mundet. E qartë, pra ne kemi këtë ndarje mes opozitës, një opozitë që nuk arrin do të qëndroj e bashkuar për faj njërës palës tjetër apo të dyja palëve bashkë, apo të gjitha palëve bashkë, duke qënë se kjo opozitë nuk arriti të bashkoj dot asë në zgjedhjet parlamentare. Forcat të tjera duket se për e kanë të vështirë
të dalin për të fituar teren në opozit, por ju në status tuaj në Facebook e quani gjithë politikën shqiptare të prapa mbetur, të mbetur 70 vjet pas në kohë, nisur nga disa rëfimet të presidentit Republikës për disa situata për plasjesh në lidhe me gjukatën kushtetuse dhe të tjera. Pse është e prapa mbetur politika në Shqipëri? Ne mund të bëjmë shumë analiza, por është e prapa mbetur në kuptimin tim, sepse politika moderne dhe politika e sotme në vëndet me demokraci të zhvilluar, po dhe në vëndet e tjera, të cilat kanë qënë vëndet dikur komuniste, si kurse ne, është bërë, politika është bërë një politikë simbolike. Çdo më thënë një politikë simbolike, dhe më thënë ku vëndin e veprimeve fizike në rrugë dhe e ndeshjeve, si të thuash, pothuajse fizike, tashti e kanë zënë në politikën e sotme moderne, e ka zënë vota, gjithnjë më shumë, e ka zënë fjala, gjithnjë më shumë, e ka zënë ligji, gjithnjë më shumë, pra rregullohen gjërat me gërm. Pra, unë kam të kompetencë, unë e ushtroj sepse e thot ligji. E thosht e bukur Hegeli, që edhe një gjykatës i cili dënon me vdekje dikur në shekulli 19 dënon me vdekje një kriminal, në fakt nuk e dënon gjykatësi, e dënon ligji. Dhe e dënon sepse ai që ka bërë krimin do të dënohet, sepse duke e ditur ligjin, ka kryer një veprim që sillte ndëshkimin e tij. Pra çfarë janë duke thënë? Janë duke thënë që në botën e sotme politika është bërë gjithnjë më shumë simbolike. Kurse ne vazhdojmë që të dalim për te ligjit, për te shkronjës, për te simbolit, për te votës, për te numrit, dhe të shkojmë drejt konfrontimeve fizike. Unë nuk po bëj absolutisht gjykatën që them e ka ky po e ka ai. Nuk është këtu rasti. Por kur ne ndodhemi para një situate të tillë dhe ishte shqetësuese ajo që unë dëgjova, që zoti president Ilir Meta thotë që unë isha gati të shpërbëja dhe të shpërndaja parlamentin dhe madje edhe qeverinë, pyetja ime është mbi çfarë? Mbi çfarë neni të kushtetutës, mbi çfarë ligji kushtetutës, mbi çfarë kompetencash kushtetutëse. Sigurisht edhe ato që ndodhi dhe ai thot se Partia Socialiste donte të manipulonte për të marrë gjykatën kushtetuese, dhe ajo do kishte qenë një veprim për te ligjit, për te simbolit të gërmës. Prandaj unë këtë them që në momentin kur politikisht klasa politike shkon për te gërmës, për te simbolit dhe shkon tek ajo që është konfrontim fizik, siç është rasti i 8 janarit, siç është rasti sot kur militantët e këtyre dy grupeve brenda PD-s i gjuajnë me gur njëri tjetrit, ndeshin me njëri tjetrin tashti nëpër lagje, nëpër aktivitete. Siç është ajo që dëgjuam mbrëmë se për te një kompetence do të shkaktoj një gjendje jo ligjore, që do të ishte e barabartë me një grur shteti, u them që këto janë kulturat e luftës dytë botërore ose mbas luftës dytë botërore, ku popujt evropian u ndeshën me armë, u ndeshën fizikisht, u ndeshën për te ligjeve. Është njësoj, unë gjithmonë e them si studius i filozofisë, është njësoj si në rastin e Abrahamit, ku ai shkoi që të sakrifikonte djalin dhe dëgjoi zërin e dytë që i tha, jo, mos sakrifiko djalin, po sakrifiko qingjin. Dhe në atë rast, simboli zëvendësoi objektin. Këtë kulturë ne klasa politike shqiptare akoma ka dhe unë prandaj them që është e ketëruar. Jemi në fund fare, profesor Fuga, me një ose dy fjali në 6 mars, në garën e 6 marsit, cilin aspekt, apo cilin ngjarje, apo cilin lokacion do keni ju më shumë kuriozitet për të parë si do zhvillohet? Këtë raport, do me thënë, një, çfarë përfitime do nxjerrë Partia Socialiste nga thërmimi i elektoratit, dhe dy, cila do jetë pesha e elektoratit,
nga njëra anë për lëvizjen për rithemelimin e Partisë Demokratike dhe nga anë tjetër ajo që quhet Partia Demokratike që sot quhet zyrtare. Pra, sa do jetë elektorati për ata kandidat të legjitimuar nga Zoti Berisha dhe ata kandidat të legjitimuar nga Zoti Basha. Këto dy element për mua janë më të rëndësishme për të kthjelluar sa do pak situatën kaotike në të cilën ndodhet politika shqiptare sot. Profesor Fuga, faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mi shkojmë në publicitet, tani vjen Sport News me Xhibibën, shikim të këndshëm.